Koncerti shumë pritur i rock grupit Troja u mbajt në sallën 1 tetori. Dyert për publikun u hapën rreth orës 20. Mirëmbrëma Prishtinë, mirëmbrëma Kosovë. Urime 28 nëntori. Mirë, e dine sonda është Troja. Mirë, po janë edhe para grupa tjera, si Garozhat e Bardha, një duar trokitje. The Glasses. Mbrëmja fillon me Garozhat e Bardha, më pas vazhdon The Glasses, edhe për fund Troja. Koncerti i organizuar për ndertën 28 nëntorit, ditës së flamurit, me moton Shkun 99 vjet e hajt, ishte paraparte filloi nga ora 20. Me 1 orë vonesë, në skenë të parët u ngjitën gjelmoshat e rock grupit Garozhat e Bardha, të cilët hapën koncertin për të vazhduar më pas me grupin e ri The Glasses dhe grupin tjetër Noise Seeds. Perfekt, është një prej performancave më të mira që i kemi pas deri tash. Faleminderit që na kanë bërë ftesën Troja. Na jemi shumë të kënaqur edhe me publikun. I kanë prit këngët tona tepër mirë. Një prej atyre befasive që ja kena bërë publikut është edhe kënga e cila ka qenë në albumin tonë të dytë, e cila është Kur ka ra kushtrimin në Kosovë. Përsëri në sallën 1 tetori, mirë po këtë herë jo me një rap artist si shumë mësuam kohëve të fundit, por rikthehet rock grupi Troja me serinë e tyre të performancave The Young Getopians. Para se të performoj Troja, në skenë ngjiten rock grupet e tjera, siç ishin Garozhat e Bardha, The Glasses, dhe tani është koha të ngjitet në skenë rock grupi Troja. Ne përmes kamerës e radio televizionit 21 do të sjellim atmosferën e koncertit të sonte tek ju. Vazhdoni, shoqëroni me ne. Fillimisht atmosfera nuk ishte edhe aq e ngrohtë, njëjtë sikurse edhe vetë salla 1 tetori. E kjo zgjati deri në ora 22:30 kur rock grupi Troja u ngjit në skenë.
nuk u desht shumë kohë që atmosfera të ndezet dhe publiku të harroj të ftohtit që ishte në sallë. Troja interpretoi këngët të tyre hite si Jena na, Mbretëresha Ko, Amaneti Klonit. Nuk po more mami pa, nuk po more mami bajt, nuk po more mami nal, nuk po more mami, nuk po more, Cila prej këngëve Trojës pëlqen më shumë? Mbretëresha Ko. Kjo është me grup sonde nëse nuk gaboj, me studentët? Po marrë ma shumë studentat. Po këshyri me të rek ma shumë prej rokut. E ka me... Se besoj që rokut dëgjohet pak në Kosovë dhe unë jam një vëruse madhe e rokut për ndryshevi metalit edhe këndu mjë të regu që është një pjesë shumë e mire muzikës. Urime gjithë juve, urime gjithë sikur dhe televizionin e sene gjithë shqiptarëve kudo që janë. Fantazi! Umet me thonë mirë se fantazi. Edhe na jenë në Evropë mate, po Evropë mas pedet. Si në çdo koncert tjetër të bendit, edhe këtë herë mysafire e tyre ishte Flaka Krelani. Djelmoshat e grupi Troja, si që duket, ishin më të zjarrt dhe më energjik se asnjëherë tjetër. Si çdo herë, edhe këtë natë Bujari ftoi publikun që të protestojnë ndaj izolimit të Kosovës si shteti vetëm pa liberalizim vizash në Ballkan, duke i ftuar ata që të ulen. E kjo simbolizonte pritjen e gjatë të shqiptarëve për të qenë pjesë e Evropës. Quando non ti lati delicato, prendi mu, parte mucho, ok? E prendi tutto, ok? E ju kam pri kujta, po? O sirë me pri 99 vjetë.
Antarët e rock bandit Troja shpërndan majica për fansat e tyre. Është gjyma majica për largë. Është pak. Klaqë, qëto është vija. Mirë, shumë mirë, faleminderit, unë e shfrytëzoj rastin, edhe në emrin tim personal, edhe në emrin Shesh 21, uroj gjithë shqiptarëve, kudo që janë, urime festa 28 nëntorit. Shumë mirë. A je këtu prej fillimit koncertit? Po prej fillimit. Edhe cila prej këngëve të Trojës pëlqen më shumë ti? Krejt, normalisht amaneti i klonit, po krejt. Do me thonë vetë prania e ka shumë njerëzve, të banë me menu që na përgjojna vetën qëto. Do me thonë në përmjet koncertet tila. Troja e ka idenë dhe stilin që i përshtatet, po mendoj edhe kësaj dite, kështu që po përputhet çdo gjë. Ti muzika në përgjithësi janë mënyra më e mira për protesta dhe për reagim dhe për revoltën e popullit, kështu që kjo është mënyra më e mira. Koncerti vazhdoi deri rreth orës 24:20 pas mesnate, duke u përmbyllur me këngët si Mbretnesha Ko dhe Amaneti Klonit. Festa 28 nëntorit me rock grupin Troja dhe me adhuruesit e muzikës e tyre vazhdoi në Sheshin 21. Njeri ndër organizatorët e koncertit e rock grupit Troja në Prishtinë, Burim Thaçi, rreth organizimit u shpreh. Salla ka stër mbushur, kena kalu shumë mirë dhe pa i ka marrë kohë, kemi fillu që një muj faktikisht me promovu koncertin, edhe në me thonë veç mëra me arritëm mi kuj këtë sene teknike dhe sot e patë dhe vetë shumë mirë shkaj. Sa e një ndatë knashën me shqyqet bileta, parafërsisht sa njerës kanë qenë sa? Po parafërsisht tash si mas komenteve të njerëzve, se edhe na kemi qenë shumë zonë për me pas sa kanë qenë, po më duke që kanë qenë afer 2000 veta, mos gabosha. Edhe pse të lodhur pas performancës, lideri grupit Troja, Bujar Berisha, u shpreh i kënaqur rreth organizimit dhe pjesëmarrjes në koncert. Sot na kanë pak më energjik se edhe na jemi njerëz që kemi emocione. Festa dhe për ne, nuk jena si komercial. Po edhe publiku sonte jenë konë kështu tamani këshinar me një farëngjie që edhe ata kanë njëtin emocion dhe reflekteshën në skenë. Edhe është një mirë që hera parë që një kompani ka marrë me na organizu, me na ka hek krejt këto anën teknike dhe normal që na s'kemi pas kurrë tjetër veç me bo muzikë.
duhet me kanë ma të bashkuar, duhet me kanë ma që në thonë, me respektu njëri tjetrin edhe për me dash vendin e vetë. Çaj është që dojmë na me provu është dashnin mes njerëzve edhe jo interesa personale dikujt ose dikujt tjetër. Kohëve të fundit grupin Troja e shohim në llogët të Trepçës. Cila është arsyeja dhe kur do të jetë kjo llog? Që është që na e përkrahëm çdo iniciativë pozitive që ka jo dhunë, jo luftë, jo domthonë që ka synim për me rregullu diçka në mënyrë diplomatike e përkrahëm. Që ballë na kemi delë gjak ballë dhe nuk kemi ma për me delë gjak. Edhe deri sa të rregullohet ajo punë, ajo punë duhet më rregullu, se ajo është një vend pjesa veriore, ku është edhe Trepça, ku janë plot pasuni edhe gazivode ato, janë pjesë duhet më rregullu se ato kontrollojnë për banda. Ju uroj suksese edhe në rrugën e juaj të vështirë për me rujt rokun. Ai roku jonë është një lloj roku që na po mënon më jap një farë fryme, ka tingujt muzikës tonë popullore, domethënë që është muzika më nej, se unë jam i këtij vendi për mua është muzika më e mirë në botë, po edhe rock and rollin e duk, kështu që dojmë këto dy sene mi bë bashkë, që dhe botës mi tregu se edhe na kemi vlera. Edhe pse synojmë Bashkimin Evropian dhe me kon pjesë e popujve të integruar botës, domethënë nuk dojmë me humb ato që kemi na më të mirën. Koncerti ishte pjesë e serisë The Young Etopians që Troja realizon në shenjë proteste ndaj izolimit të Kosovës si shteti vetëm në rajon pa liberalizim të vizave.